që me instrumentat dhe me praktikën tashmë të njohur të vetingut të gjyqtarëve dhe prokurorëve, struktura e posaçme antikorrupsion të marë si fillim këta 200 e sa politikanë të lartë, deputet, krejër bashkish, kreju shtetit, kreju ministri, kreju kuvendit, kretarët e institucioneve të pavarura, dhe t'i fusë në sitën e kontrolit rutin, akuzat e paprovuara shërben vetëm për në mbuluar këtë lumë korrupsioni, ku është zhytur një pjesë e politikës duke vjedhur parat dhe pronat e shqiptarve, kuptimin pronat private, madje edhe pronat publike të shqiptarve. Dhe ky është momenti që, si thot populli, të ndahet shapi nga sheqeri. Përmes këtyre masave të largohet nga politika, duhet largohet nga politika, s'ka rëndësi nëse është socialist, demokrat, apo një ndonjë parti tjetër. Çdo alibi, vetëm sa nxjerr zbuluar qëllimin e llumit tranzicionit për ta mbajtur Shqipërinë peng. Sipas sondazheve të mia, 95% e demokratëve kërkojnë që mund të udhëheqë betejën kundër regjimit Rama Doshi Rakipi dhe mbështesin agjendën e përcaktuar nga unë për të pastruar politikën nga llumi tranzicionit.